Giganti Samsung, me markën Pleomax, tashmë është prezent në treg edhe me mbi 200 artikuj konsumit të cilësisë lartë. Lampa ekonomike. 8000 orë dritë duke kursyer 80% të energjisë. Ofertë promocionale. 3 lampa vetëm 1000 lekë. Nëse lampa ju digjet, ne u zvendçojmë atë me një të re. Bateria alkaline, litiumi dhe magnezi me kapacitet 30% më të lartë se normale. CD, DVD dhe flash drive. Aksesor kompjuterik. Ndjeni komfortin digital me Pleomax, distributor zyrtar, Arpico Trade SHPK.